straube që atë njës me lojën. Këtojnë para topin, lojtarët e Trepçës. Bram për të mushin, në keqen shrujt për dy. Shto brenda! Dipikë dhe para për Trepçës. Thomas këndër zbritja në arti Ajdarin. Dalit Ajdari për tre. Shënon në arti Ajdari. Për Qalakun, më do të bëj hapjen tejt. Pasimi për Ajdarin, për tjetër teshe. Arti Ajdari! Êshtë e dyta! Dyshe. Mikailet Music. Pasimin e thellësi për Ajrizi, mund të jepë për të marrë për sinë Trepçë. Ajrizi! Me tabela rinë që nënë, tri janë Ajrizi. Mirë Artis. Për pak të mbas të omen, e ka në kontrolë Artis, për jo për të dribluar më te Ajrizi, është i papinguar për avar për tre që nënë. Tri janë Ajrizi! Qalaku. Dhe Vizmir Qalaku, brojtë e shumë e mire të Mushic. Ta shbë Veseli në balore për tre. Bang, bang! Qa treshe, ajbam Veselit! Qalako, lojë një për një, Artis në gjysë distancë, arrejnë që nënë, Gjomel Artis! Nuk arrinë të tejtë umin të Gjosef, e mba në ajnë e kontrol, tash më të tejtë, tejtë për Waldo, qëfar kombinimet bugra, një 5-0 është! I vetëm Daniels, insistancën mëjë për përna për dur tabele për të shënuar. Le apsirën Daniels, ajtë të rëvaj gjuajtë, Waldo, promo për tre! O, të të dhe kjo, dhe ishte të rekullus me por! Nuk bëjmë bëk... Waldo, një gjuajtë shumë e vështirë! Qash! Sekunda dhe të tjenë me pejën. Në qëfë se Ajrizi shënën të dyra dhe në qëfë se... Nuk marën i balën në sëllë Trepça. Shënën pare në rinën Ajrizi 21 me 25. Ajrizi që tash më ka 12 pikë vetëm të Mushic më shumë saj që ka 13. Mund barazdohet me të Mushic saj për ketë pikëve që nuara për të Mushic që në parket po ati 16 minuta loj për dalim që Ajrizi. Me luan minutin e 13, që nën Ajrizi 2, a gjë apsire, me një aprapa, mbi Gordonin, gjuajtja, ajajaj, sa bugur arin që nën. Qalakun, Qalakun me një aprapa për 3. Ajrizi në balore për 3, që nën e dhe Drilloni. Veselin e thësi për pak të vjetë thomin Ajrizi, arja Qalakun nga anas për 3, qëpar, treshe, tjetër nga arja. Si me për Ajrizin, Ajrizin e mesin e të këtërstarme, perfekt për Daniels. Kanë pasë perfekt për Qalakun. Do të lënë minimalisht në pasë për Pejën. Mushic, pasimi shumë i mirë për Cam Brown. Harim Shanan ga vërë shumë i trepë. Ka umbër mundësine driblimet e topit Gazprati. Shërbe me Gordon, koridori këtë e lirë. Erion, është bakuar, nuk ka faul. E Gordon dhe pasë që për Vilson. Në më tej Gazprati. Ljaviz Bugur, Gazdrate me Waldo, Erion! Brown, një pasim në dhëtësi për Gordon, Gordon e mesin e të kundërshtarëve, Andrew Gordon! Stat e vjetë! Rizi. Prerja Gazdrate, nuk isha i Rizi, provon dhe Gjuajtjen! Trillion! Daniels! Shonon! Sare një cili thërë ndim, Mushic, Hajrizi, në mesin e dy kundërshtareve, Kobi shkon brenda për Trillon, Hajrizi. Dhe ta kepë këtë mundësi, skuadra Trepçës që më shpallet kampion në pej, apo për ta pritur dhe për ta parë se a do shtyjet seria finales dherën e ndeshën e 5, këtëm që ndeshën e radhës dhe të zhvillohet në pej, në palestrën Karagaci. Dhe ku do mundohet bëj të njëjtën, përgjizja si që bërën e ndeshën e 2, duke pa teknike. Dhe shpejtësi, nga kjo distancë, prova për tre. Oh! Qfar treshe e bugën nga divoj, Gjosef? Ndima ma e madhe ekipit të Trepçës janë të shikuj, si po të njëjtin kohë është edhe presjoni madhe. Por, së fundi, dullën me të vërtetë tashmë fitimtar, mund të themi. Ndonë se edhe ka edhe 25.5 sekunda, por e tjetë shumë vështirë për... Duke fituar, e vendeshën e dytë në shtëpi, edhe kujtojnë që ndeshja 4 të kjetë në pej. Edhe përkullet tash për më taluarit e skuadra Trepçës Mushic, edhe Ajrizit Mushic me 25.27, Rilon Ajrizi, një kontribut edhe nga banka, nga Daniels me 5.10, Erion Kastrati për 20 minuta në loj, shënoj 10.10. Të peja, një paracitje Brest Lënëse nga Devoj Gjoze me 21.10, Waldo 17.10. 19 Qalaku dhe 11 pikë që pati Arti Ajdari. Një ndeshë shumë interesante ku deri në fund nuk u ditë fati fituesit për ato 3 minuta dhe fundit e skuadra Trepçës arriti që shkaputën e rezultat dhe përpejen që ishte thjesht e pa mundur të